Vlera e një mashkulli shikohet nga gruaja që e ka në krah. Shembulli është Ramush Haradinaj Prananitës. Ndryshe nga liderët e tjerë të Kosovës, që shumë rrallë marrën me vete bashkëshortët, Ramushi nuk delte askund pa Anitën në krah. E lumtur që ka një bursë që është Ramushi, për të cilën ajo flet me ngazëllim. Ndoshta jo më të famshmit për ndërfytyrat publike në Prishtinë, por megjithatë Ramushi është jo vetëm në kryeqytet, por në të gjithë botën, sepse ka qenë edhe mbetet, kryeministri dhe figura për vendin e periudhën më të rëndësishme. Edhe ne ndihemi mirë kur kemi një njeri me kapacitet dhe potencial të jashtëzakonshëm si kur ai, duke qenë një familje që sfidën e kanë zgjedhur primare për këtë vend, si më të mirat dhe ashtu të këqijat, kanë arritur të qëndrojnë gjithmonë stabil. Ajo që është gjithmonë në krah të Ramush Haradinaj, ditë shfaqet edhe me fustane të nuseve. Subscribe kanalin tim që të cilët reja të fundit nga showbizi vendor. Anita e dëshmon që ka një stil të veçantë që shkëlqen gjithmonë. Përveç kësaj, ajo dëshmon edhe dashurinë e qeltër në mes shiftit që po mbizotëron ende. Thonë se imazhet flasin sa 1000 fjalë dhe tregon se sa shumë të lumtur janë pranë njëri tjetrit. Anita ndonjëherë zgjedh si të tregoj edhe me fjalë këtë. Si zonja e heroit Ramush Haradinaj, ajo ka mundësin të jetë vetvetja si në këtë rast. Por më shumë, mund të shini edhe në këtë imazh ku merr vëmendje me fustanin e bukur që ka veshur.